sote premte zez, shkencëtarja një hush pjegon pse na tremb kaq shumë data 13 dhe nga çfarë duhet të kemi kujdes. Jo të pakt janë ata njerëz që besojnë tek beshtytnit dhe çdo gjë që ju lidh në jetë e lidhin me to. Përgjithsisht, njerëzit i friksohen ditëve të javëve për më shumë të premtes kur ajo rastis në datën 13. Ky besim në këto data dhe ditë të caktuara frikson më shumë ata persona që nuk i besojnë beshtytnive. Ndërkohë, sipas sqarimit që bëjnë shkencëtarët, thuhet se beshtytnit kanë ndikim si tek besimtarët edhe tek ata njerëz që nuk besojnë. Jane Risen, një shkencëtare, ka treguar përmes një zbulimi se edhe pse njerëzit e identifikoni veten si supersticioz ose jo supersticioz, tek të dyja palët ka gjasa që të mendonin se një gjë e keqe do t'ju ndodh. Në përgjithësi unë mendoj se kjo ndodh sepse fatkeqësitë janë të parat që na shkojnë në mendje. Ky lloj të menduarit është më i përhapur për të premten datë 13. Edhe kur nuk janë supersticioz, njerëzit flasin për këtë datë sepse është një element i njohur në kultura të ndryshme. Kjo do thotë se njerëzit priten t'i vënë re më shumë gjëra tek qija që ndodhin në këtë ditë, ka theksuar ajo.